Platformë e re e shërbimeve të internetit në të gjithë botën. Unë bashkë me një shok timin po marrim rrugën drejt Stambollit përmes Kosovës, Maqedonisë, Bullgarisë dhe në Turqi. Kështu që platformën e internetit, uh, oferta të ndryshme të trilasim.com do t'i marrim bashkë me kolegën dhe të shfrytëzojmë sigurisht ato atje. E interneti është i shpejt, i mirë, edhe po ashtu keni uh, pako të ndryshme, uh, duke filluar nga 3 euro e deri në hapësira tjera që ju doni me shfrytëzu. Për momentin jena në Maqedoni, në fakt në hymje të Shkupit, edhe jemi duke vazhduar rrugën drejt Bullgarisë. Sapo e kaluam edhe kufirin e Bullgarisë dhe tashmë po vazhdojmë do të thotë brenda Bullgarisë, pastaj për të vazhduar tutje për Turqi. Interneti është në rregull, vazhdojmë tutje bashkë me shokun. Kemi mbri afër Stambollit të nderuar miq dhe po vazhdojmë ta përdorim internetin e Trilasimit, kështu që trilasim.com vazhdoni me përdor sepse po ja vlejka.